Nderuar kolegë, shoqëritë shtetërore dhe Bashkimi i Shoqërive brenda territorit të Shqipërisë. Siç duket, njihet dhe termi i bashkimit midis shoqërive, ku dy ose më shumë shoqëri mund të bashkohen nëpërmjet kalimit të gjithë aktiviteteve e pasive të njëra ose më shumë për shoqërive që quhen shoqëritë e përfituara. Dhe një shoqëri tjetër ekzistuese e quhet shoqëria përfituese në këmbim të aksioneve apo kuotave të kësaj shoqërie. Duke I hedhur një vështrim në legjislacionet tonë pra ligjit 9901, duket qartë që në legjislacionin tonë nuk është parashikuar një dispozitë të tillë, se jo e parashikuar nga Direktiva 56/2005 I Këshillit të Evropës, duke qenë se Shqipëria aspiron për të qenë vend antar I BE-s, që tashmë është vend kandidat, atëherë ndryshimet ligjore në përputhje me direktivat e BE-s dhe të Këshillit të Evropës do të ishin shumë të domosdoshme në lidhje me bashkimet ndërkufitare të shoqërive në përgjithësi të kufizuar sipas direktivës. Interesi I sindikatës si aktor dhe faktor që duhet të luajë edhe një rol ky në miratimin e kësaj direktive dhe si subjekt që së bashku me aktorë të tjerë duhet patjetër të jenë iniciator për ndryshimet legjislative. Pra në ligjin 9901, 3 ligje për shoqëritë tregtare, duhet edhe lidhet drejt për drejti me interesat e punonjësve. Të drejtat e punonjësve, përveç të drejtave të pjesëmarrjes, duhet të mbjeten subjekte të dispozitave kombëtare, të referuara në direktivën e Këshillit 98/59 të Këshillit të Evropës të vitit 1998. Lidhur me shkurtimet kolektive, në direktivën e Këshillit 2023 të Këshillit të Evropës të 2001 mbi mbrojtjen e drejtave të punonjësve në punë në rast transferimit të shoqërive, ndërmarrjeve apo pjesëve të ndërmarrjeve dhe bizneseve, në direktivën 2002/14 të Këshillit të Evropës të Parlamentit Evropian dhe të Këshillit të datës 11 mars 2002 krijon një kuadër të përgjithshëm për informimin dhe këshillimin e punonjësve në komunitetin evropian, ku për shpejt edhe Shqipëria, nëse do të realizojë detyrat e veta, do të jetë anëtare e Bashkimit Evropian dhe do të ballafaqohet me këto sfida. Direktiva 2005/56 parashikon se të drejtat dhe detyrimet të shoqërive të bashkuara që dalin nga kontratat e punësimit apo nga marrëdhëniet e punësimit dhe që ekzistojnë në datën kur hyn në fuqi bashkimi ndërkufitar, për shkak të hyrjes në fuqi të këtij bashkimi ndërkufitar do të transferohen shoqërisë që rezulton nga bashkimi ndërkufitar në datën kur hyn në fuqi bashkimi ndërkufitar. E drejta pjesëmarrës është një formë e përfshirjes punonjësve, e strukturuar në 3 regjim: informacion, këshillim, pjesëmarrje. Çka do të thotë drejta për të zgjedhur dhe për të përfaqësuar në organin drejtues apo në bordin mbikëqyrës, si dhe krijimi I organit special të negocimit, që do të mundsojë negocimin e së drejtës së përfaqësimit ndërmjet punonjësve dhe punëdhënësve. Pra, direktiva parashikon të drejtat e punonjësve si dhe pjesëmarrjen në vendimmarrje të punonjësve dhe përfaqësuesve të sindikatës. Megjithatë, edhe pse ligji shqiptar tregtar parashikon transferimin e aksioneve të një shoqërie në shoqëri tjetër, hapësira e këtij ligji është brenda territorit të Shqipërisë, por për bashkimet ndërkufitare që pasqyrohet në direktivë nuk është parashikuar në terminologjinë juridike. Implementimi dhe ndryshimet ligjore, si dhe unifikimi I legjislacionit shqiptar me direktivat e BE-s me të Komisionit Evropian është I domosdoshëm. Është domosdoshmëri për sigurinë juridike të shoqërive të ndryshme. Gjithashtu, Shqipëria rregullon falimentimin ndërkufitar me ligjin për falimentimin numër 8901, DAP
23/5/2002 i ndryshuar. Ajo që ka shumë interes për antarët tanë është se në rast transferimi apo të likudimit të shoqërive, si do t'i mbrojë sindikata antarët të saj, që ka të antarësuar me anë të kontratave kolektive, në mënyrë që të kenë përfitime financiare në bazë të kodit punës, pasi në shumë raste jemi në vështirësi për ekzekutimeve të vendimeve gjyqësore, gjë që është shumë e rëndësishme për neve dhe për antarët tanë në raste të falimentimit, të ndërmarrjeve apo të transferimit jashtë territorit të Shqipërisë. Workshopi në lidhje me këtë temë duhet të fillohet edhe në struktura të tjera Bashkimit Sindikatave Pavarur Shqiptare dhe ne do ta bëjmë këtë, duke iniciuar nga ky workshop shumë i rëndësishëm që ne po zhvillojmë sot. Pasi e shohim me interes trajnimin e antarëve tanë dhe jo vetëm të leadershipit të federatave apo të rajoneve në shkallë kombëtare. Informimin e tyre në rast të transferimit të kapitaleve të ndonjë shoqërie me interes të mbrojtjes të interesave të punëtorëve, vendeve të punës, duke shmangur rastet abuzive të transferimeve fiktive. Ky libër i publikuar me mbështetjet nga SIMA dhe financiarisht nga PSBSH është një vlerë e shtuar për antarët tanë. Ju falenderoj.